ish ministri mjedisit Lefter Koka. Në mënyrë të papritur ka e dorë nga mandati i deputetit pak ditë për para se të betohi në parlament. Deputeti socialist Koka, i cili u renditi shtati në listën e kandidatve të pësën në durës, për mes një regimin në rritet sociale, e cilësoj të mbyllur misionin e ti në politik. Sot është dita që rukëtimin tim politik të avjojnë ata mira bashkëpuntor të mitë që më bën fitues për vite me radhë dhe që mbase nuk kam mundur as njëherë t'i falenderoj sa duhet. Sot e ardhmja u përket atyre. Me këtë vendim timin është njohur institucionalisht si Komisioni Qendrori Zgjedhjeve, ashtu edhe Kuvendi i Shqipërisë. Pasi kundërshtoi vendimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të djegur mandatet, koka ju bashkua Parti Socialiste, duke marrë në 25 prill 9609 vota në Durrës. Në seancën e 10 shtatorit në parlament, Mandatin e lën nga Lefter Koka pritet ta marrë Denis Deliu, i cili ndonse u renditi 13-ti në listën e Durrësit, mori 2848 vota personale, që do t'i japin mandatin e deputetit. Lefter Koka është deputeti tret në radhët e socialistve, që i ebdorheqen pas gjedeve të 25 prilit, më herët edhe ishkru e parlamentari Gramoz Ruqi dhe shefja infektivit në Adat Qomo dhe ndorheqen si deputet të parti socialiste.